Nuk më intereson qysh dal pëlqimi jashtë, ose une nuk maj shpresa te Klodi me pas pëlqim te une. Une kum shpreh një realitet që nuk kom mujtë mu me majtë mrena, edhe e kum vërtetu që kom pëlqim për Klodin, edhe ja kum shpreh, amo jo për me ba loj, ose në kuadrë të lojës, ose qka do koftë, kështu që kom vendos mi najt në distancë Klodit. Nuk, asnjëherë nuk ndërhyj te lidhja e Klodit me Benita. Femën jashtë. Jo, po du me sqaru që të sanë se Okej, e kuptojmë. E kuptojmë, e qartë. E qartë. Po dhe, Ndërkohë, Klod, Ludo, A mundem një gjo? Shumë gabim, po Një gjo se Unë që ki pëlqim e kom dit, po që Po ti e në qëtë di, pik, po në qëto unë e marrë momente, me një pikë e bone që- qatë sen edhe nëse Jo nuk do marrë me me një ndërhy pikë në që loj, jam Benita, ti e din që vetës. këtu një qik ka pëlqim për Klodin, edhe automatikisht ky sen u bo për me kriju dinamika. Po. Ky sen nuk mundesh me mohu, në pëlqimin që e ki unë koni pari që e kum thonë, që Benit, ose moho, ose poho, unë e të shoh që ki pëlqim. Po, në qitë pik lojës, që shta kum cek edhe primin e kalum, ti, unë personalisht të shoh që nuk kam bet shumë loj, edhe për qëtë arsye, mendimi për qëtë jot, arsye Lodër, ti u po vjen bone, shumë keq, ti u bone po vegla e vjen shumë Ludos, keq, Benita, edhe ti e bua veç vegla ktheu, e veç ktheu Lodit, gjysore po, mas para, unë e veç ktheu gjysore kur e patë repimin. Veç që kaq, apo den.